Operatori i shpërndarjes të energjisë elektrike për rajonin e Veriut do të jetë në gatishmëri qytetarëve natën e ndërrimit të viteve, si dhe ditët e para të janarit. Drejtori rajonal i OSHE-s Shkodër Arman Zhuka shpreh se janë marrë të gjitha masat në mënyrë që të mos ketë probleme me ndërprerjen e energjisë elektrike. Masat janë marrë, ngarkesat patjetër që rriten. Në këtë fundvit ku të gjithë festojnë, ka arsyet e veta pse ngarkesa rritet, konsumi i energjisë tekalon pritshmërinë e ditëve normale. Ja, masat janë marrë, po duhet të them që nga ngarkesat e tepërta kemi pas defektin e fundit, qofti fundit ai i radhës djeshme, ndarë, ku grupet e punës bënd të mundur që ta riparonin, ta kthenin energjinë dhe për ato dy palate, gati 78 abonent, që kanë qenë pa energji, sot në këto momente ndodhe me energji, ku do të festojnë dhe ata festat si gjithë qytetarët e tjerë. Drejtori Zhuka thotë se edhe në zonat malore ku problematika janë më të mëdha, grupet e punës të OSHE janë në gatishmëri, ndërsa shpreson që kushtet atmosferike të jenë të favorshme. Puna jonë për periferit ka të bëjë pak edhe me ndikimin e atmosferës të motit. Të shpreson që motit jeti mirë, na ka favorizuar deri tani. Ne punën tonë e kemi bërë dhe ta bëjmë akoma më mirë. Grupet janë në gatishmëri, janë të shpërndara nëpër zonat e tyre të mbulimit. Tu kemi nxjerrë dhe një tabel ku kemi dhe shefat e zonave të mbulimit që do të jenë të gatshëm të përgjigjet në telefona deri në datën 3, që të jemi sa më mirë në shërbim të komunitetit. Atëherë ne sot jemi të gjithë në punë, nga unë i pari që ndodhem në zyrë dhe i gjithë stafi im në gatishmëri të plotë për të shërbyer të gjithë qytetarëve dhe periferisë së Shkodrës që të kenë energji. Në fund, drejtori OSHE-s Shkodër ka një urim për gjithë qytetarët. Për gjithë qytetarët e qarkut Shkodër, ju uroj festa të gëzuara. Ne do të jemi në shërbimin tuaj në çdo orë, moment dhe ditë të gjithë viteve për sa kohë do të jemi në shërbim. Ju falenderoj dhe gëzuar.